30 vite më parë, me 11 dhjetorin në 1990-s, pas protestës studentore, u krijua e para parti opozitore, Partia Demokratike Shqiptare, si forca politike që do niste erën e re të pluralizmit shqiptar. Ajo lindi si parti e liris dhe e frymës antikomuniste, në nëntërorin e regjimit më të egrë që kishtë njohër Evropa e pas luftës. Student, intelektual, do ishin nismetarët e saj, por që shpejt do të kthehej në forcën politike që do të gjenin vetëm mbështetësit e sodjatës dhe antikomunistët, shtresa e gjërë e gjitha tyre që sistemi komunist i kishte përshkutuar dhe përndjekur. Partia Demokratike nuk do ishte thjesht një forcë re do të niste pluralizmi shqiptar, aja do ishte shpresa një populli të etër për liri dhe demokraci, e mbi të gjitha shpresa një populli të vuajtër dhe të mështypur. Sot në këtë 30 vjetor të themelimit të Partisë Demokratike, kujtojmë me ndërim të gjitha ta që kontribuan në krijimin e saj, duke filluar nga studentët e pedagogët e asaj periudhe, si edhe mbar për krahasit e asaj anë mban vendit. Krijimi i Partisë Demokratike nuk ishte një ngjarje e zakonshme, por ëndra që shqiptarët, e sidomos ne shkodranët, e kishim vite që e dishronim, pa dyshim pesha e shkodranëve ka qenë veçantë që në momentet e para të krijimit Partisë Demokratike. Shkodra dhe qytetarët e saj do të ishte përkrasja e parë dhe e përhershme e Partisë Demokratike. Qyteti bastion i saj, përkrasje që s'do të mungonte asnjëherë në momentet më të vështira. Që në fillimet e saj, Partia Demokratike përqafoi përgjegjësinë politike e qytetare, zgjodhi gjithëpërfshirë dhe çdo shtresë shoqërore. Këto kanë qenë dhe janë vlerat e ADN-s dhe të identitetit tonë si forcë politike. Partia Demokratike ka hedhur themelet e të gjitha proceseve modernizuese post-komuniste, të drejtësisë, pronës, sipërmarrjes, lëvizjes së lirë të integrimit evropian të Shqipërisë. Me emrin e Partisë Demokratike lidhen arritjet më të mëdha të Shqipërisë në këto 3 dekada. Nuk duhet të harrojmë që në vitin 1993, me krijimin e qeverisë së re demokratike, Shqipëria ndërshkroi marrëveshjen e partneritetit për paqe dhe më pas në vitin 1995 u antarësua në Këshillin e Evropës. Gjatë mandateve të qeverisës së Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, u kryen investimet më të mëdha në vend. U ndërtuan më shumë se 10.000 km rrugë, u ndërtua rruga Kombit, arteria kryesore rrugore e dy shteteve shqiptare, Shqipëri dhe Kosovë. Demokratët e ndërtuan, ndërsa Rama vendosi traum. Gjatë qeverisës Partisë Demokratike, kemi dhe investimet kryesore dhe më serioze të kapitalit të huaj në vend. Gjatë qeverisës Partisë Demokratike, u krijuan kushtet për antarësimin e Shqipërisë në NATO, gjë që u realizua me dy periudhë të vitit 2009. Gjithashtu, gjatë qeverisës Partisë Demokratike, u plotësuan të gjitha kushtet dhe kriteret për heqjen e vizave me vendet e Bashkimit Evropian, duke siguruar vizën e lirë, pa viza për shqiptarët. Në ndërtimin e qeverisë Partisë Demokratike, shqiptarët njohin rritjen reale të pagave dhe një mirësjenje më të madhe. Janë arritje që asnjë forcë tjetër politike, asnjë qeveri e majtë nuk i ka bërë. Por fatkeqësisht ky proces, ky përvjetor, na gjen sërish në sundimin e një diktature, ndoshta më moderne, por poaq e nevojshme sa ajo e 30 viteve më parë. Sot qeverisemi nga një bandë dalë për zgjedhje së vjedhura, nga një grusht pasardhësh së blokut, gjë si cilën asgjë më ngut etërve të tyre në metodat komuniste, vrasja e një 25-vjeçari të pafajshëm, para disa ditësh, është simbolika më e qartë e kësaj diktature të re. Edhe sot pas 30 vitesh, nga 1990-s, ky vend drejtohet nga një qeveri që këtyre ditëve nuk mund ta quash tjetër vetëse kriminale, e cila dhunon ëndrrën e shqiptarëve për demokraci përmes këtij qeverisjes, vjedhjes dhe vrasjes së fundmi. Sot sërish përballemi me një qeveri qartësisht të vendosur për ta çuar vendin drejt një diktature të re, e mbi të gjitha një qeveri që gjithnjë e më shumë po na largon nga Evropa. Pikërisht është qeveria me dështimin më spektakular në procesin e integrimit. Është qeveria që i ka shtyrë shqiptarët të gjenë si zgjidhje vetëm emigracionin, duke e bërë këtë vend jo atë dhe unë ku jetohet, por nga ku duhet të iket. Prandaj, Partia Demokratike e krijuar nga rinia shqiptare
vazhdon edhe sot e kësaj dite të jetë vetmja forcë reale progresive dhe vetmja që ka bërë hapa konkrete drejt integrimit evropian. Si 30 vite më parë, motoja jonë vjen të jetë e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, sepse udhtimi drejt saj është shpëtimi ynë, shlihimi nga keqësia dhe rruga e sigurt e mirësjanjes. Partia Demokratike mbetet besnike e këtij synimi mallor, mbar shqiptar. Ndaj do të vazhdojmë të nxisë, shtyje mbështesë këtë proces deri në antarësimin e plotë të vendit në Bashkimin Evropian. 11 dhjetor 1990 është data që na u bën të kujtojmë një popull që u ngrit për të shembur diktaturën. Është data që na kujton krijimin e një force politike e cila që prej zënafillës së saj në vim i përket një shoqërie që beson në vlerat e lirisë dhe demokracisë. Prandaj, ne demokratët edhe në këtë 30 vjetor të partisë sonë vëjojmë të besojmë se mirësjana, e drejta, liria dhe demokracia janë të mira publike për të gjithë. Ne besojmë se liria qytetarëve, liria më e madhe në familje, në institucione, në supermarje, në punë, në shkollë dhe kudo tjetër është çelësi i suksesit tonë kombëtar.